Edhe afrohet të folim. Ti taku. Po. Më mbroma i herë. Jam Zef Iba për jo është Miliskov. Ndorë të fatit në nakon, kena 4 ditë. Sot e 4 ditë. Të bëhet fiks e 4 ditë. Në qëtë roje në mytë. Jam rrugë madhe, pjesë të katonit i kena hek vetë, fëmijën i kena hek vetë, derët që ka këtu i kena hek vetë, kena met pa isha dhe që të qajnë kena lypë shtetit. Na ka pru të bërë e këti joni, dy gota raki, që do jena që do, shash kena pështu e kena pru. Shteti s'ka as me na shit prej ujit, as ja. Kena dal, kena shit pleqtë e smun vetë, ti shit në tu, mos me na pru i çadër, kanë ardhë, na kanë pru çadër, na kanë marrë mbrap. Qa po kështu, ku, a ka shtet tua, ka janë ato? S'kan ardhë kush me na po. Folni. Jam Fasli Kastrati. Jetoj që 40 vjet në njësinë administrative Kodër Thumanë. Rri në fshatin Ashme Liskaj. A bojnë 4 ditë që jena të mytën familjarisht, si katun, lagja Ashme Liskaj. Kem thirrën 129-ën, ka ardhë policia, thot që të bëjnë. Vjen makina e madhe Vetëm me e shoferin. ndihmave të shpejta, vjen vetëm shoferi. Ne jena në ujë. Ne u bën 4 ditë si nuk kena asnjë lloj përkrahje, asnjë lloj ndihme. Ka ardhur administratorja, na ka prua i pake me oriz dhe me vaj, po nuk janë ato ndihma. Ne na duhet ndihmë se ja familja, shtëpia janë në ujë. Jemi si katun në ujë. Nuk po vjen dorë shteti, ku ka shtet? Kanë mbyllë hidrovorin, kanë shit pompat, 4 pompa që pastrohet e tash 40 vjetë unë jam në këtë zonë, nuk ka pas këtë përmytje, se punohet e hidrovori ka qenë objekti i rrugës veçantë. Agjinatura shpërthehet nga persona individ të fshatit Dukagjin, për të na mytë ne e me shpëtu fshatit lartë. Çfarë borxhi i kena ne aty nëse nuk vetë do shteti, mi marrë mi fut në burg. Po na lanë për me dek, familjarisht e këj si lagje po desim këtu të kryqin në Armiliskaj. Ka qëtë në dorën 4 që thirrim një, nuk na një më kush. Pritet me ardhë nesër shi e kiamet furtunë e ka thonë në lajme që do të bie kiameti. E ne po desim këtu, se vetëm i zamë kena. Edhe me këta, kush nxehet i pari? Fëmijë e gra i kena ketë në ujë. Gjani gjallë i kena në ujë. Kush nuk po na bjen asnjë lloj ndihme, një çadër me ja kërku dikujt nuk ka i Zoti me na pru. Ku do vem ne? Ne kërkojmë nga shteti që të vinë sa ma shpejt të na japin ndihmën e shpejt. Edhe të gjendet fajtori kush është ai person që ka vu dorë në gjinaturë edhe në hidrovor. Ne kërkojmë sa ma shpejt gjendet, ose për ndryshe në qoftë se shteti nuk merr ato masa, ne do të organizojmë si katun edhe të vim një herë të bëjmë denoncimin në policinë e shtetit në Fushkruj, atëherë do të shkojmë drejt në bashki. Ta dinë mirë turbushi se po desim tu, po vdesim familjar. Nuk kena ku më shku kun. Atëherë, në kohë se shteti nuk veduan, ne do të veprojmë vetë. Si katun. Me në kesh, s'ka më auto. I shohë dhe kena lypë, që ato s'na pronë. Lypa, dy palqizme kam lypë. S'ka po, dy palqizme kam lypë. S'mi kanë pronë, kanë pronë she.